prințesh celeste janë afton për zemërsisht tek martesa e princeshës mjamore kadencave. Vëllai Tim? Zidz! Ha, më mori malli për ty, voglusha. Ti guxon të mos më thuash personalisht se do të martohesh. Një kërcënim është bërë kundër Kantelotit. Princesha Celestia më kërkoi që të siguroja më tepër mbrojtje. Por jam shumë e zemëruar që do të martohesh me një poni që unë nuk e njoh. Princesha mjamore Kadenca është Cadence. Cadence është poni më i mirë i mundshëm. Ha, shpresoj që të mos ndërpres asgjë të rëndësishme. Cadence jam unë, Xixa. Aha. Dhe mendoj se duhet ta vesh atë. I guxon të më kundërshtosh mua? Ajo është e keqe. E pash që i bëri magji vëllait tim dhe bëri që sytë e tij të shkonin. Cadence nuk më ka bërë magji. Ka përdorur magjinë e saj për të më shëruar. E kuptove? Po të isha si ti, nuk do të vija fare në dasëm. Unë sa po humba vëllanti, po vjen keq. Ikë për ta parë. My little pony, my little pony, ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be, my little pony, until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong, sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Përshëndetje! A ka njëri këtu? U jam kështu? Kjo është guba poshtë Kantelotit, ndikur shtëpia e një brishave lakmitarë që donin të merrnin të gjithë xhevajrët që kishte brenda. Dhe tani, kjo është burgu yt. Ndim! Ndim! Është e kotë, askush nuk të dëgjon dot. Askujt nuk do t'i shkojnë në mendje që të të kërkoj. Shumë poni kanë harruar që këto guva ekzistojnë akoma, dhe prandaj janë vendi i përsosur për të burgosur ata që mundojnë të ndërhyjnë tek planet e mia. Planet? Çfarë planesh? Planet që kanë për vëllain tënd, sigurisht. Ha? Po zgjuat, është ndonjë gjë vëllait tim ti? Ti përbindesh? No, e vetmja mënyrë për të më ndaluar është të më kapësh. Jam këtu! Jo, jam këtu! Jo, prit! Të lutem, mos më bëj keq! Xixa, shikoja unë! Ha? Të lutem, ti duhet të më besosh. Unë jam e burgosur ashtu si edhe ti. Cadence që të soli këtu është një mashtruese. Histori e bukur shumë. Dielli shkëlqen, dielli shkëlqen. Nëse pashk zgjohuni, përplasni thundrat dhe bëni një tundje të vogël. Ti më mban mend? Po sigurisht që po. Si mund të haroj shoqen për të cilën kujdesesha më shumë? Ne duhet të ikim që këtu. Ne duhet të ndalojmë atë. This day is going to be perfect. The kind of day of which I dreamed since I was small. Every pony will gather round, see I look lovely in my gown. What they don't know is that I have fooled them all. This day was going to be perfect, the kind of day of which I dreamed since I was small. But instead of having cake with all my friends to celebrate my wedding bells, they may not ring for me at all. I could care less about the dress, I won't partake in any cake. Vows, well I'll be lying when I say that through any kind of weather, I'll want us to be together. The truth is I don't care for him at all. No, I do not love the groom. In my heart there is no room, but I still want him to be alive.
too late, find a way to save the day. Hope I'll be lying if I say I don't fear that I may lose him to one who wants to use him, not care for love and cherish him each day. Gërit të butë, ne jemi mbledhur këtu sot për të dëshmuar bashkimin e princeshës Miamore Kadenca dhe armaturës së shenjtë. Oh, nuk do ta shpëtojmë dot. Do ta bëjmë. Ne thjesht duhet të gjejmë atje. Nuk e për të shkuar atë që mundi. Princesha Cadence dhe armatura e ndritshme. Është kënaqësia ime e madhe që t'ju shpall. Dal! Wow! Wow! Ah, përse duhet jetë kaq e ngjitur pas të vëllait ajo? Përse përpiqesh të ma shkatrosh ditën time më të veçantë? Sepse nuk është dita jote e veçantë, është e imja. Wow! Çfarë? Po si shpëtove nga shoqëruesit e mia? Ose i një e të unë! E zgjuar, po tashmë e shumë vonë. O, nuk e kuptoj. Si mund të ke dy si ajo? Ajo është një shtrik ndryshuese. Merë formën e një poni tjetër dhe fiton fuqi duke ushqyer nga dashuria jote për të. Mbretëresha e shtriganëve e kam për detyrë që të gjej ushqim për të gjithë vartësit e mi. Ekuestria ka më shumë dashuri se çfarë do vend tjetër që un kam parë. Jam e sigurt se shtriganët e mi do të ushqehen mirë aty dhe ne do të fitojmë më tepër fuqi nga sa kemi ndërruar ndonjëherë. Nuk keni për ta bërë dot kurrë. Mbrojtja magjike e armaturës nuk do t'i lejojë ata kurrë që të arrijnë tek ne. Oh, këtë nuk e besoj. A nuk është kështu, dashur? Do të kthehesh më te guvat, apo jo, Vogluse? Që kur zura vendin tënd jam ushqyer me dashurinë e armaturës së ndritshme për ty. Ai po bëhet edhe më i dobët, po ashtu edhe magjia e tij. Ja tani shërbëtorët e mi po e sulmojnë atë. Ai mund të mos jetë më burrim, por tani është nën kontrollin tim të plot. Dhe më vjen vërtet keq të them, por ai nuk mund të përmbush detyrat e tij si kapiten i rojeve mbretërore. Jo, armatura ime ndritshme. Shumë shpejt ushtria ime e shtriganëve do të vi këtu. Së pari ne do të pushtojmë Canterlotin dhe më pas gjithë Equestrian. Jo. Nuk do e bëni. Mund ta keni bërë të pamundur që armatura e ndritshme të bëj magjinë e tij, por tani që e ke zbuluar kaq marrëzisht veten tënde të vërtet, un mund t'i mbroj vartësit e mi. Gati! Wow! Oh, Princesha Celestia! Dashuria e armaturës së ndritshme për ty është edhe më e madhe se sa mendoja. Konsumimi i saj më ka bërë mua edhe më të fuqishme se Celestina. Elementet e harmonisë. Ti duhet të shkosh tek ata dhe të përdorësh fuqinë e tyre për të mundur mbretëreshën. Rarity! Ha ha ha!
Vraponi, por nuk më shpëtoni dot. Ne duhet të kalojmë tek elementet e harmonisë. Shpresa e vetme. Po thoshe ti? E kupton fare mirë se pritja është anulluar, apo jo? Shkoni! Ushqehuni! Është e çuditshme, vërtet. Xixa pati gjithmonë dyshime për sjelljen time. Sa keq që ju të tjerët ishit shumë të zënë me planet e dasmës suaj dhe se kuptuat ato ishin dyshime të drejta. Më falë, Xixa. Duhet të të kishim dëgjuar. Nuk është vajyt. Ajo mashtroj çdo poni. E bëra vërtet, apo jo? This day has been just perfect. The kind of day of which I've dreamed since I was small. Every pony I'll soon control. Every stallion mare and foal. Who says a girl can really have it all? Shpejt! Shkote ka Isa, kemi e ndë mundësi. Fuqia ime tani është kot. Nuk kam forcë për t'i kundërshtuar. Dashuria ime do të t'jap forcë.
Dashuria për mua është vërtet një ndjenjë shumë qesharake. Mos u shqetëso për mua, unë jam mirë. Ti ke një dasëm të vërtetë për të bërë tani. Se mbretëria dhe shtrigana donin të ishin me ty. Por si e bëre dikë kaq të mrekullueshëm si Kevin sa të martohet me ty? I thash se jo vetëm do të fitonte një burr, por do të bëhej me një motor shumë të mirë. Rit të dashur, ne jemi mbledhur këtu për të festuar sot bashkimin e princeshës së vërtet Miamore Cadenza. Princesha Cadence, më mirë. Bashkimi i princeshës Cadence me armaturën e ndritshme. Forca e përkushtimit të tyre është e qartë. Fuqia e dashurisë së tyre e pamohueshme. A mund të na jepni një anazë, ju lutem? Tani ju shpall, pel dhe korriç. Fitoria jote po aq sa edhe e tyrja. Ti ngulmove me gjithë dyshimet dhe veprimet e tua bën që ti të mund të sillje midis nesh sërish princeshën e vërtet Cadence. Të mësosh të besosh tek instinktet e tua është me të vërtetë një mësim i mirë. Wilbur, kjo është sinjali yt. Përshëndetje të gjithë ponit. A humba ndonjë gjë? Dhe tani le të filloj festa! Love is in bloom. A beautiful bride. A handsome groom. Two hearts becoming one. A bond that cannot be undone. Because love is in Dit, asgjë nga këto nuk do të kishte ndodhur pa ty, motër e vogël. Të dua shumë, Dit. Të dua edhe unë, vëmë mama pa.
Je gati zemër? Oh, për pak harova diçka. Është imja! Dhe kjo ishte një dasëm e mrekullueshme. Oh, po! Fri deri sa të shohësh se çfarë kam planifikuar për festën e beqarisë.